Portreti i tij i qeshur do të na mungojë, por asnjëherë nuk do të harrohet emri i mirë që ai la pas në sportin shqiptar. Në moshën 61 vjeçare, Covidi i mallkuar mori një tjetër mjeshtër të tapetit dhe kampion të tij, Dashamir Petrela, i cili nuk e rezistoi dot sëmundjes që rrezoi, duke pikëlluar familjen, por dhe miqt. Dashi njihej nga opinioni sportiv si njeriu i fortë dhe mundësi i pathyeshëm i skuadrave të kryeqytetit, Partizanit dhe veçmas Tiranës. Ai disa herë u shpall kampion në peshën e tij, duke nisur me të rit, por dhe tre herë të tjera me të rriturit, duke sigluar një emër të bukur në këtë sport që e shoqëroi me titullin mjeshtër sporti. Miqtë e tij dhe kolegët kujtojnë cilësi dhe vlera të Dashit, shoqëruar me dhimbjen e ikjes së një miku të shtretë dhe njeriu kaq të mirë. Kadri Nuri, shoku i skuadrës tek Tirana, vlerëson mjeshtrin Dash Petrela. Me Dash Petrelen e unë kom 15 vjet me i fjalë mundje me Tiranën, ka qenë një nacionet më të mirë, më punëtor, u habita ne me këtë smunje si e hudhi, se aji valaj nuk e di, aji duhet të kalote se zbo, më të forë se bëjt e nona më. Imagino, ka dalë në disa herë kampion, mundë si shkëqyshëm, me temperament, me ritëm, me gjitha. Në emër të shoqatës kombëtare të mundjes shqiptare, sekretari i saj, mjeshtri i merituar Xhelil Cibaku, pohon. Dash Petrelën ne e kujtojmë si një spari si një njerëz shumë i mirë, si një sportist shumë i edukuar, një ndër mundësat më teknik të kohës dhe dalloi për kapje spektakolare, si dhe për shpirtin e ekipit dhe sakrificës. Në mbyllje vjen dhe homazhi për Federatës sonë të mundjes nga ish kampioni dhe drejtuesin e vite, antari kryesues Besim Kuka. Dash Petrela për ne do ngelet një njerëz i jashtëzakonshëm, i paharruar, gjithë jetën, për gjithë sportin e mundjes shqiptare, dhe unë emër të federatës, me që më jepet rasti këtu, unë emër të federatës ose të antarëve të komitetit drejtues të federatës, shpreh ngushëllimet familjes tij, gjithë të dashurëve të tij dhe ky është edhe një homazh edhe për ne sportistët. Kjo është një dhimbje e madhe për gjithë ne sportin dhe homazhi edhe për gjithë ne sportistët. Edhe RTS Sporti bashkohet korit të madh të homazhit dhe ngushëllimeve në adresë të njërit prej kampionëve si Dash Petrela, që natyrisht do të na mungojë fizikisht si viktime e një pandemie e cila nuk pyet as për emrat të tillë të mëdhej dhe njerëz të shquar të sportit dhe shoqërisë shqiptare, ndërkaq që do ta kujtojmë për vlerat e shumta të tij.